Meditim i fuqishëm për dashurinë ndaj vetes. Mbylli sytë ngadalë dhe gjej një vend të rehatshëm. Nëse dëshiron, mund të ulesh ose të shtrihesh. Merr frymë thellë dhe nxirre ngadalë. Merr frymë thellë dhe me çdo frymëmarrje trupi yt relaksohet gjithnjë e më shumë. Ki vëmendjen tek trupi yt. Dhe lejoje veten të jesh plotësisht këtu, në këtë moment. Nuk ke nevojë të bësh asgjë. Nuk ke nevojë të provosh asgjë. Ti je e mjaftueshme, pikërisht, kështu siç je. Imagjino një dritë të artë që zbret nga universi dhe të rrethon me dashuri të pakushtëzuar. Kjo dritë mbush zemrën tënde, shëron çdo plagë, largon çdo ndjenjë faji, refuzimi dhe mosvlerësimi. Dhe tani, vendose dorën mbi zemrën tënde dhe thuaj vetes me butësi dhe me zërin tënd të brendshëm. Sot zgjedh veten, zgjedh paqen time, Zgjedh lumturinë time. Zgjedh të jem prioritet në jetën time. Lejoji këto fjalë të depërtojnë thellë në çdo qelizë të trupit tënd. Çdo pjesë e jotja fillon të kujtojë se je krijuar me dashuri. Ti nuk ke nevojë të fitosh dashurinë e askujt. Sepse dashuria jeton brenda teje. Ti je burimi, ti je drita, ti je mjaftueshmëria. Nga ky moment, vendos. Thuaj me zërin tënd të brendshëm. Nuk e braktis më veten time për t'i bërë të lumtur të tjerët. Nuk hesht më me zërin tim. Nuk e zvogëloj më veten që të pranohem. Unë e nderoj zemrën time. Unë e respektoj kufijtë e mi. Unë zgjedh atë që më bën mirë. Imagjino tani veten duke buzëqeshur. Shiko sa mirë dukesh, sa e qetë, sa e sigurt, sa e lirë. Buzëqesh, sepse ky është versioni yt që zgjedh çdo ditë. Shikoje këtë version të mrekullueshëm të vetes tënde. Shiko se si ecën me plot besim. Shiko se si flet me dashuri dhe vendos kufij pa frikë. Nuk kërkon më miratimin e askujt, sepse ajo e di vlerën e saj. Dhe tani, përsërit ngadalë me zërin tënd të brendshëm. Unë zgjedh veten. Unë zgjedh paqen. Unë zgjedh dashurinë. Unë zgjedh respektin. Unë. Zgjedh shëndetin. Unë zgjedh bollëkun. Unë zgjedh lumturinë. Unë zgjedh lirinë. Unë zgjedh të jem vetja ime. Merr frymë thellë. Me çdo frymë zemra jote hapet gjithnjë e më shumë. Ti fal veten për çdo moment kur e ke lënë pas dore. Ti e përqafon veten me dashuri. Dhe nga sot i premton vetes. Unë do të jem gjithmonë pranë vetes. Do ta dëgjoj intuitën time. Do ta mbroj paqen time. Do ta dua veten pa kushte. Merr frymë thellë. Ndjeje këtë energji të dashurisë që përhapet në të gjithë trupin tënd. Lejoje këtë ndjenjë të mrekullueshme të dashurisë të bëhet frekuenca jote e re. Dhe thuaj me bindje, unë jam e denjë për dashuri. Unë jam e vlefshme. Unë jam e mjaftueshme. Unë zgjedh veten sot, nesër dhe çdo ditë të jetës time. Merr frymë thellë. Ndjeje qetësinë, ndjeje fuqinë brenda teje. Dhe kur të jesh gati, hapi sytë ngadalë.